Ja, tek erdhëm sërish në lëndën tonë të diturisë natyrës dhe në mësimin e radhës për këtë lëndë. Jemi sërish në klasën e 5 dhe ne do të flisnim sot për trupat gjysëm të të dukshëm dhe trupat transparent. Pra, ata çka bëjnë dhe janë gjysëm të të dukshëm do thotë që e lejojnë dritën, por do të bëjnë dhe krahasimin dhe menaxhimin e trupave transparent. Do të kishim si fjalë kyçe, materialet të dukshme, materialet pa të dukshme, materiale gjysmë të dukshme dhe dritë që duhet por të provuar se si është lloji i këtyre materialeve. Do të rikujtojmë nga më parë njohuritë dhe do të flasim lidhur me dritën. Drita nuk bën gjë tjetër veç se përveç se përhapet në vijë të drejtë, materialet e patejdukshme nuk e lejojnë kalimin e dritës, pra ata të patejdukshmit. Drita bie mbi ta, por nuk kalon materialin për të shkuar, por thjesht tek bie mbi ta, krijon hijen e tyre, hijen e objektit. Pjesa tjetër do të ishte, materialet gjysmë të tejdukshme lejojnë pjesërisht kalimin e dritës. Pra tek theflasim për të tejdukshëm, materialet të tejdukshme, materialet të patejdukshme, materialet transparent dhe gjysmë të tejdukshme duhet kemi gjithmonë prezencën e dritës. Vazhdojmë. Materialet e tejdukshme lejojnë kalimin e të gjithë dritës që bie mbi to. Syzat e mia janë materialet të tejdukshme. Janë materialet të cilat e lejojnë hyrjen e dritës. Gjysëm të tejdukshme janë sërisht syzat, por cilat ato të diellit tek i kanë xhamat e ngjyrosur dhe nëse do të shikoni hijen tuaj në rrugë, do t'ju vinë të ndërmend çfarë? Trupi i njeriu të krijon siluetën e tij në tokë, është materiali i tejdukshëm apo i patejdukshëm? Objektet që krijojnë hije të forta dhe të zeza janë materiale të patejdukshme. Fola për gjysëm të tejdukshmit dhe po ju shfaq në ekran syza dielli. Xhami me ngjyrë është material gjysmë i tejdukshëm. Pra ai e lejon pjesërisht kalimin e dritës. Për këtë arsye, syzet e diellit bëhen me xhama me ngjyrë të tillë, pra me ngjyra të ndryshme. Nuk bëhen për të mos të vrarë syrin, për të lehtësuar më shumë shikimin e kështu me radhë. Çdo të kishin tjetër. Sërish trupat gjysëm të tejdukshëm. Disa materiale lejojnë kalimin përmes tyre të dritës, pra pak dritë lejojnë kalimin e tyre. Në anën tjetër të materialit gjysmë të tejdukshëm, ne mund të shohim çfarë, mund të shohim format, por jo çfarë ka brenda. Xhami i ngjyrosur dhe xhami i akullit, besoj se keni parë të tillë, janë shembuj materialesh gjysmë të tejdukshëm. Ju është dhënë në foto një hapësirë e cila është ndarë me xhama të ngjyrosur. Tek ne shohim që pas saj është një dhomë, por ne nuk kuptojmë dot se çfarë ka brenda saj. Ama drita dhe tejdukshmëria në këtë rast është gjysëm, materialet janë gjysëm të tejdukshme. Do të kishim në rastin tjetër që ndiqni me kujdes. Dritarja, drita dhe ne çfarë? Disa objekte përbohen nga materiale që e kalojnë dritën. Në këtë rast, xhami që është vendosur në dritare është materiali tejdukshëm. Këto objekte dhe materiale të tejdukshme nuk formojnë hije kur bie mbi to dritë. Në këtë rast, drita bie mbi xham, po të shikojmë, ne nuk kemi nëse vendosim xhamin hije, por kemi kalim të plotë të dritës. Çfarë do të kishim në rastin e dytë? Në rastin e dytë kemi syzat e diellit, të cilat sërish dhe ato janë të krijuara prej xhami, por kalimi i dritës që është në to është gjysmë e dukshëm. Hija që formon një objekt i tillë është e dobët, është dritë midis ngjyrës së zezë dhe gri. E mbani mend herën e shkuar, ju tregova një shërit në të cilin shikoheshin nuancat e hijes, dhe sa më zbardhur të ishte hija, aq më transparent ishte objekti, dhe sa më e zezë të ishte hija, aq më i patejdukshëm ishte objekti. Çfarë do të kemi? Trupat transparent, materialet e tejdukshme. Shikoni me kujdes, ju janë dhënë disa gota? Besoj se keni të tilla në shtëpi. Ju është dhënë çfarë? Një xham me të cilin djali shikon hapësirën dhe sërish ju e dini që nga xhami na shohim, dhe tjetra, maska, pjesa jone e përditshme. Në fushën e marketingut sot mbar botror kanë hyrë dhe maskat transparente. Tek përdoren maska transparente, minimalisht ne shikojmë tek individët flasin pas maske. Pra, materialet transparent janë materialet të i dukshme.
çfarë zbuluam? Tek shikoni fotot, kemi zbuluar hap pas hapi pjesën e materialeve të tejdukshme, të patejdukshme dhe gjysmë të tejdukshme. Materialet që nuk përshkohen nga drita, quhen materiale të patejdukshëm. Në thënë ndryshe, në fushën e fizikës, ata janë materiale opake. Trupi i njeriu nuk e lejon kalimin e dritës dhe ne krijojmë një hije të zezë në tokë për një siluet të zezë. Në këtë rast, trupi i vajzës është një trup i patejdukshëm. Syzet e diellit tek xhami i tyre është i ngjyrosur. Materiali që përshkruhet në këtë rast është një material gjysmë i tejdukshëm. Pra, do të thotë ndryshe, material që e lejon e përçon kalimin e dritës e mundson të parin. Materialet, ato që përshkohen mirë nga drita, quhen të tejdukshëm, ndryshe transparent. Besoj se shikoni transparencën e qelqit dhe mënyrën se si ai të lejon të kaloj drita dhe të çikosh objektin. Mos harro. Mos harro dhe thonë në shigjet, do të kishim dhe do të rikujtonim ato që ka mësuam. Materialet e patejdukshëm nuk e lejojnë kalimin e dritës. Më pas do të kishim si hap të dytë të rubrikës mos harro, materiale gjysmë të tejdukshëm e lejojnë pjesërisht kalimin e dritës. Dhe në rastin tjetër, materialet e tejdukshëm e lejojnë të gjithë kalimin e dritës që bie mbi to. Si detyrë shtëpie do të kërkoja nga secili ju për portofolin tuaj të realizimit të detyrave. Vëzhgoni disa materiale dhe thoni nëse përshkohen ose jo nga drita. Bëni një tabel, ktheni atë në një statistikë matematikore, shkruani emrat e materialeve dhe thoni përshkohet apo nuk përshkohet nga drita, është i tejdukshëm, gjysmë i tejdukshëm apo i patejdukshëm. Po fillojmë me murin. Tek bie drita e mur mbi mur, a krijon ai hije? Sa e thellë është ngjyra që krijohet në hije? Nëse ajo është shumë e zezë, atëherë i bie që muri të jetë një material i patejdukshëm. Për të tjerat vazhdoni vetë dhe në këtë rast ju nuk do të bëni vetëm një lidhje të asaj çka mësuam në diturinë e natyrës, po tek do të ngrini tabela me të dhëna, keni bërë dhe rikujtimin e njohurive dhe hedhjes së të dhënave statistikore në lëndën e matematikës. Do të kemi sërish dhe do t'ju them, mirë takofshin. Kalofshi bukur, një ditë të mbarë në vazhdim.